Palimin değil, sumi palimin değil. Oha daha de ekstra. Bir palimin değil. Afer trash fırtına ekstra. O besiyor şu yine play. Masuda kanina hissi sakinliği dinmem ya. Bana got yeter personin. Personi fundit që është, do të me thirë, okay, i këshyrëm. Më të dollë. Sa i mirë. Vetë si janë fërë në rufë. Më të qenë vogël. Përshëndetje Viki, gjallë e jemë alësore, Zisë. o po. Zisë letë Dash porin, dash fundit, lëviz le ka fi dikan, knaqëm të kesh. Ha? Hajde, hajde, hajde. Mos po ka ndikush se kesh ka. Na këna me kesh, o më dikush ka. Rune fundin ja se diçka unë ka zijet. Hajde, hajde, së meja e dije, bisha, faleminderit. Sa në puna jo të shka ka. Hiç, sët, kaput këke. Kaput. Bish. Solo bishën, së mejen, akord, rina, faleminderit shumë shumë krejle. Hajde, thërëm. Rejtë, se së pasordin, se kap ka. Jo njerëz, jo, mu së më ka thirë për e të fundit. Mu veqë më ka shkru. Që personin e fundit. Ah, pa person i fundit. Jo me qaj gare. Person i fundit. A më smoj, se është zishë smoj. Muj me thirë. Po një është. Pasha krejtë po një është. Gjobre. Po një është pasha krejtë si e të një. Apo mi? Po, personi fundit të konë që të kush, unë e mujma të kalëzu, amo një person do nga prej nash pa të kalëzaj. Që e personi fundit kush u konë? Më zbaj gore. Pasha kret, po. Besiri do konë i fundit. Pasha kret, që e? Qëta, nalë mëse kuj që shkuj ti tash? Qëta që thira ti tash? Që kjo është besiri. I besë shumë fajnë në pas, ka zdi që apesit. Një të pove të pove Je, i të sy me i, ditë grove. Në sa qika. Këshire para është kushërina ime, e dyta është Allo, unë e kushëri nuk kam në snap it. Unë me kushëri jam shumë larë, ka së që i njevili. Jo, po në me njona është, nëse ti parë të kështë qenë tanë se njoftë, kështu që s'pë vjen që di, po. Qa pa thamë në? Alisa është qika halës të eme, e vogël është 12 i ka. Në t'i vëtër. Kërë ku pas 12 vjetën e këm pas kilikira, aja s'nam. Që kjo honej, që po shkruun, kjo është ku blem jantë. Aj pra, ta shtire, thëj telebingo, personit fundit. Thëj re dhe thëj, alo, telebingo. Po, sa me thirat, ashtë këto më do këtë të këqyrë. Me Po, thirë sa që... me thirë, pa ti të reki, se dënimi o dënim. Me thirë që ta me hanej.
Hanej, ku ble mjaltë, që shetë mjaltë, për që da e ka lanë emin Hanej. U atëre kanë dush vishtoj urime telebingo. Special. O bir. Ta o mamin, hadi. Bre. Kom shtine me qelë snapin kënej, edhe pëse zdu. Falem, falem. A mos Ani. jetë dhe dënimin. Po ne maj fjallin. Po Po. shak që bo të të kishë rati me huse. Bashë, rëpë të dhe unë e pa e thirë, se kisha lonë. Edhe Fundi. që të në live ke qaj personi e kisha thirë fel. Beje se më për të dhëmë. Ai. Se kisha thirë. Se une në snap, edhe pse më kanë bërë shumë vejta në snap atë, une se kom pranu asë të një. Asone jo. Se, ju, të ja, jë është parti. Oj, pa shak Une vetë. përvej të veç ata që një, puj, për të besë për më shku. Ja pa shak vetë, këshëre. Une veç ata që një, kam atë. 88.000 pik i kom. Unë snapin e kom Une prej. kam pikë. Amo nuk është, unë që i snop a vish me familjarët mi, a dynë, që shë jam të nejtë, ose të i grokirë, të vish e baj videon, tu qëra vesh, ha, u, edhe ja qëj. A bëdin, Apo kam qëf s'po me shti me kish, vish këta që i kam të njëshëm, se këta tjerë që si kom pranu, s'kam që me ju bo. Prit vish pak, se jam ka Ja shkru. të femën, ku e vrejmë femënën që shkru me qëja. Upi, mëre. Lakë nuk u beti që i kom shly. Ku pëse vim latë me hu, mërë bashkë kësha pas që jepta kështë të kjo t'i kanë. E qëfar show kam, kej show këtu më kanë shkujt në snap. Birë, unë jam i fundi që të thërë mu, mos dole t'i kushtetën. Bune dënim tjetër me folë me zonë të rashtë, po qëfar t'i bre. Oj, lakënur. Oj, lakënur. O A, përse që për tu vetën, në vëtë një personi bëshu. fundit që po ta me thirë edhe personi fundit dhe pa temrin Besir. Po me të sirin e thira. Pallone Besirin e kompost person të fundit. A disa shok të më kanë shkrujt në snap. Ani thirë se spritojnë atë me full me juve. Me a unë nëmen. U shoj, keni që a tha? Para i gore, një nëse me ne për në mesë ti e thirë shukin ta në e thë e ta unë shë anon në sensë, mësë përshkëm për e me a unë rrë ju. A, se di, jo, ku shërin e emë është, nuk është shok, se shok të Po në jo në shok. kushtë